e fundit e prezantuar për ju në këtë pjesë të 6 të programit ton ArtCant. Kësaj herë kemi përzgjedhur një vepër të piktorit shoqërisë Sako, skicë për pllakat e quajtur Labirinti i ëndrave. Është një vepër e vitit 1993 me përmasa 58 dhe 64 cm. Ka një teknik të përzier, sepse ka... Autori na ka thënë që ka në të laps, stilo laps, tempera, akuarel, rapid, e të tjerë. Qmimi fillestar është 1500 euro. Një histori të shkurtër rreth kësaj vepre e ka kryuar në vitin 1993, ashtu si kur se thash, pikërisht në një kohë pasi që në studio Shqipëria e Re ishte prishur dhe karriera e autorit ishte në një farë udhkryqi, u propozua një film dhe ai pikërisht hodhi në letër këtë vepër që ne shohim, ashtu si kur se do të quhej edhe filmi Labirinti i ëndrave. Gens? Shqyri Sakon gjithë e njohim, ka një karrierë të jashtëzakonshme në si piktor filmi, do më të mos harrojmë plakatët që ka bërë, njëkohësisht ai dihet që është formuar në shkollën ruse dhe pas është diplomuar në Shqipëri, pra njohet shumë i mirë vizatimit dhe i pikturës, dhe çuditërisht ne këtu e shohim me një fytyrë totalisht tjetër. Dhe kjo ka arsyen e saj, dhe kjo është dhe narrativa në cilën ndërtohet kjo vepër, pasi është momenti ku vet ai është në udhkryq me jetën e tij, pra ndryshimet që pas 90-s ngrejtën shumë pikpyetje tek mënyra se si një artist do vazhdonte, dhe ai vet ka ndërtuar shtresëzimet e turbulancave shpirtërore të tij dhe duke krijuar këtë lloj labirinti i cili ndërtohet, po ta shohim fillon dhe kalon pastaj brenda derisa shkon te qendra duke luajtur me laps, me akurel, me pastel, me të gjitha mënyrat dhe aty shohim pavarësisht se është shumë e organizuar, shumë e saktë, ai ka turbulanca shpirtërore shumë të theksuara dhe këtu është një farë mënyrë ai ngre shumë pikpyetje për jetën e tij, çfarë do bëj, si do funksionoj dhe mund të them që kjo është pika e kthesës dhe këtu është i trazuar. Fati që ne kemi këtë vepër këtu është pika e kthesës së krijimtarisë tij. Dhe natyrisht gjithë e njohim për mënyrën se si, për shembull, ne dim shumë që ai është një plakatist i jashtëzakonshëm, ka mbi 40 plakate filma, të cilat nuk janë të thjeshta për të ndërtuar, se çdo plakat film duhet të ketë identitetin e saj që të përfaqësojë një historinë vetë. Dhe ai përsëri me atë skrupulozitet që ka karakterizuar, ai e ndërton me shumë saktësi këtë lloj labirinti dhe mund të them që është një vepër dekorative me shumë vlera. Kushdo që do të ketë këtë vepër, do të jetë thjesht përveç se do të ketë një vepër arti, do ketë edhe një histori të tranzicionit shpirtëror të një artisti. Pra, është që qëndron, po ta shohësh, është një vepër totalisht e mbyllur, mund ta them instalative që mund të funksionojë në çfarëdo lloj ambienti, duke filluar që me zyra apo dhe me ambientin ku jetojnë, përveç se edhe në koleksioneve, të cilët pastaj ndryshojnë nga momenti në moment se çfarë ekspozon, por që është një vlerë e konvertuar në, përveç se konvertuar në vlerë artistike, po edhe në atë monetare. Atëherë, duhet përmend vetëm që në Korrik Gusht vitit 2019 pati një ekspozit të madhe retrospektiv të artistit në kohë në kryeministrin me një frekuentim të madh, ndërkohë që Sako mban edhe rekordin që ka punuar plot 40 filma artistik në 40 vjet krijimtari. Pra, gjithë kinemaja shqiptare gjatë viteve të kinostudios nga viti 52 deri në atë 92 dhe ka prodhuar plot 232 filma. Atëherë, kjo ishte dhe puna e fundit që ne zgjodëm për këtë program të 6 ArtCant. Kemi prezantuar për ju 6 vepra të reja, plot 6 të tilla. Për një përmbledhje të shkurtër, e kemi filluar me Andrea Kushin, portretin e Gjon Karmës, kemi kaluar tek Todi Mato me Selvite Starovës, më pas tek Medeliu, pejsazh me borë, kemi vjuar në pjesën e dytë të programit me një vepër të sjellë për ju Rruga e Kavajës nga Lek Tasi, kemi vjuar më pas po ashtu programin me Tasun dhe pjetarin e ti të famshëm dhe kemi përmbyllur me këtë pun të shqyqërisë Sakos. Gens, komenti fundit për këtë pjesë të 6 të programit? Ishte shumë intensive, mu të them. Shumë intensive dhe një farë mënyre ne kryuam një loj mozaiku me disa nga autorët cilët kanë lënë shenja duke filluar që në vitet 30 deri edhe ditë e sotme në artin vizual shqiptar. Faleminderit Gens, koha ka përfunduar, ne do të rishihemi sërish së bashku të shtunën e ardhshme në orën 14 live. Ju kujtoj pashtu ritransmetimin sot, po të shtunën pas orës 23. Faleminderit edhe njëherë që keni qenë pjesë ArtCant, na gjeni gjatë gjithë javës për të gjitha veprat që kemi nxjerrë në shitje. Miropafshim.